Jo rastësisht do doja që tani ta intervistoja edhe DJ-në after party, i cili do të na mbaj adrenalinën me muzikën e ditës zgjedhur. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Si po kalon? Mirë, faleminderit ju. Nxjerra pa nga after party për ta bërë një intervistë. S'ka problem. Atëherë, si po ndihesh, si kalon? Mirë, si era tjera, super, nuk është. Si të duken këngë? Mirë, nuk është keq, gjithçka okay. Jena tri, për para duhet me shku. Puna me DJ mi? Super, gjitha dhurusve të mi ju tregoj se jam në Ulqin. Do me thonë, summer 2013 viti 3, ditë në Aquarius Beach, natën diskoteka ato, na për Kosovë, frem page në Facebook, Best for DJ Black Latifi, you're welcome. Adem, unë nuk për zjasë më shumë, do të kalujem në after party atje ku të të nga argëtosh. Falem derit shumë. Falem derit shumë dhe së shumë. Falem derit edhe pjuve, kalujem shqipu për.